Përshëndetje të gjithëve, mirë se takohemi në Argument. Është debati i parë me të cilin po startojmë këtë vit, pra 2019, ku tema e sonë me sigurisht se është temë politike, pra situata politike, duke qenë se këtë vit Maqedonia startoi me përmbylljen e dy kapitujve shumë të rëndësishëm. Atë të politikës së jashtme me përmbylljen e marrëveshjes Prespës dhe kapitulli i dytë është që përmbylli pjesën normative të marrëveshjes së Ohrit me fuqizimin e ligjit për gjuhën shqipe, e cila u bë zyrtare përveç në nivel lokal edhe në atë qendror. Sa këto marrëveshje dhe këto kapituj që u përmbyllën japin mundësi të vazhdimit të reformave të kërkuara për të arritur një bashkëjetesë normale, pa paragjykime, pa tensione, të cilët shfaqen në momente siç ndodhi së fundmi, ku edhe pas një viti nga miratimi i ligjit për gjuhën shqipe në kuvend, kur kreu i parlamentit dha firmën që i njëjti të shpallet në gazetë zyrtare dhe madje edhe të fuqizohet, siç duket u vunën hije kashi miratimit të ndryshimeve kushtetuese, të cilët të gjithë jemi dëshmitar që kaluan në një proces shumë të vështirë me kushtëzime, madje edhe deri tek miratimi i ligjit për amnesti. Maqedonia gjendet edhe para sfidave të tjera, pra janë reformat në administratë, gjyqësori, ekonomia dhe shumë shtylla të tjera të cilët janë bartës e kryesore të një procesi për të cilin synon vendi që në qershor të merë datë për fillimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian. Por si do të arrihet deri aty, është një proces sigurisht që i vështirë, aq më tepër kur ky vit, përveç që qeveria e shpalli si vit ekonomik, do të ballafaqohet edhe me zgjedhjet presidenciale, por karshi tyre opozita e pakënaqur nga gjithë këto procese të cilët kaluan deri më tani, kërkon dhe zgjedhje të parakohshme parlamentare. A do të fitohet data për fillimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian me apo pa mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare është tema për të cilën gjithsesi se do të diskutojmë në këtë panel të sondëm të debatit politik në Argument, ku mysafir të mi tëftuar janë zoti Sejfulla Osmani, ish gjykatës, mirë mbroma dhe mirë se erdhët. Është era e parë që vini në TVM2 në Argument, mirë mbroma dhe mirë se erdhët. Edhe një herë, profesori universitar Fatih Hyseni, mirë mbroma profesor, mirë se erdhët. Dhe analisti politik Albert Musliu, mirë mbroma zoti Musliu, mirë se erdhët në Argument. Zoti Fatih, në këtë fillim vit u rrumbullaksuan shumë procese të rëndësishme, i përmenda dy kapituj kryesor të cilët i përmbylli i qeveria, për të cilët sigurisht që tani edhe i gëzon ato fitoret e saj amerita të cilët i arriti me këto dy kapituj. Megjithatë, marrëveshja e Prespës tashmë është në Greqi, sot kaloi dhe komisionin kushtetues, nesër është në parlamentin grek. Sigurisht që i jeni dakord se gjithçka do të shkojë në rregull dhe e njëjta nesër do të miratohet edhe nga parlamenti grek. Mendoj në radhë të parë do të përshëndetur për guximin që pat, domethënë, kreu politik në vend. Pra flasim për qeverinë apo partnerët e koalicionit qeveritar. Me që ne dim ka qenë mjaft, domethënë, situata të jetë e vështirë, e komplikuar, ose që nga shpërtimi i bombave hënde, pra politike 2015, deri, domethënë, në javën që shkoi, thonë një pjesë ka qenë skeptik, me që, apo, gjithçka, domethënë, ka mund të pritet nga opozita, që nuk është për të nënshmuar, pra flasim për kampin e VMROs, por me gjithatë, zoti Zaev, apo pat guximin që këtë proces me gjitha vështirësi që u paraqiten, arriti që ti te kaloj në gjitha pengesat duke filluar në ratë apo në vetë partinë e vetë politike, pra në LSDM, me që si që lezohet se edhe që ka pasu, dhe me thonë, një loj hamendi, një loj, pra, dhe thonë, nuk ka kaluar let, pastaj, dhe me thonë, me kampin politik shqiptar, o dësht që veç a veç të negocioj, për që është ndryshme që ad hoc, pra, ati pra ati dole në të rjezën e bisedimeve, pra për të arritur numrin e pra 82/3 të votave në parlament, pastaj edhe bllokun e deputetëve të shkëputur nga partia opozitare, pra VMRO, që në një farë formë u bën mjaft pazare. Por do të marr pas shumë reaksione nga shumë kampe të ndryshme, por esenca e gjithë kësaj është problemi i hapur
në Maqedoni, pra që nga asnomi 1924, me që ne mendojmë që problemi është hapur në 91-shën, por jo, dhe përton, Greqia ka reguar që nga 24-shi, por nga jo që natë ko ishim në pjesë konstituive e Federatës Jugoslave dhe ka qenë rezistenca pra më e vogël. Tërkash nga 91-shi e këndej, pra kjo vesh më u alarmua më te, për edhe në skenën ndërkombëtare, por si të që tjetë, meritaj pra këtë rast dhe me thonë si vishë që i takon këti bloku politik që e te kaloj. Në Greqi, në bastë të matematikave që i pam, javën që shkoj në vëtbësimin e qeverisë, mendoj se 151 do të arritë si pras që ti siguron pra nesër, eventualisht ditën e ejte, si që prajnë e mrua që të kaloj dhe me thonë në seansë plenare, pasi që tani kaloj në për komisione për katse, dhe unë jam optimist, apo që do të kaloj edhe në parlamentin grek. Kjo jo, sepse dëshiroj vetë Maqedonia të zgjedh këtë çështje, por sepse dëshiroj edhe pala greke kësa e radhe, ndoshtë a zoti Cipras edhe me Koston që do të mund t'i humbe dhe zgjedhjet e ardhshme në Greqi, por përmbylli një çështje shumë... E, tani zgjedhjet nuk dihet, mund edhe ne t'i humbim të, edhe qeveria aktuale mund t'humbë zgjedhjet, asnja nuk mund t'a vlesojmë, gjitha të shpesojmë që të shkojmë barë procesi. Zoti Albert, sa ky kapitull i cili u përmbyll, u logarit, u vlerësua si një marveshje historike, i jep tani komoditet kabinetit qeveritar që t'i shtyj proceset e tjera të cilët po na vinë me lehtësi, të ketë një qasje më të lirë drejt reformave, sepse sigurisht që tani do të balafaqohemi me sfidat e radhës, të cilët s'do menë se janë jo të leta. Reformat në administratë, në gjytësor që akoma nuk po vërehet diçka që po lëviz nga vetë. Në moment edhe i jep inkurajim, edhe i jep një përshpejtim, po edhe ja limiton edhe atë kapacitetin e justifikimet të cilët përdoreshin për një vjetë të gjysë, përderisa vazhdojnë të negocimi me fqinjet, jo vetëm me mosarem procesi negocim e përmbylljes të marrëdhënieve me fqinjet filloi me Kosovën, e cilë nuk u, se di pse, disa marveshje shumë me rëndësie për Maqedoninë dhe për Kosovën u përmbyllën në fillim të atit procesi, pas të vazhdoj me Bugarinë, u përmbyllën me Greqinë, me se procesi do të mbaron me sukses, edhe du të potencoj se vitin e kaluar ka qenë pikrisht insistimi maj madh të bindet opinioni grek për nevojën e përmbylljes këtit kontesti, se realisht Greqia në zhvillimin e vetë politikë, ekonomikë, kështu me radhë, nuk ishte ndë një endikep me mos përmbylljen e kontestit me Maqedoninë, ashtu që mendoj se pala greke gjithashtu duhet përshëndetet, edhe për guximin, edhe për artin, edhe gjithshmërinë që ta bindin palën greke dhe opinionin grek, në vendin greqik ishte 60.000 protestues, kur i krahasoni këto me 1 milion protestues që ishin fillim të viteve 90, është një e pakrasushme, dhe me thonë reakcioni negativ eventuali cili mund është të ndodhë në Greqi, nëse gjithë procesi nuk menagjohështë ashtu si duhet. Ta është këthemi në Maqedoni, është për të përshëndet, edhe guximi, edhe gatishmëria, edhe gjithë kompromiset cilët u banë në këtë proces dimujor për të siguru 2/3, po në gjithashtu ato kompromiset cilët u banë, ne si opinion mund të përdorim edhe si nxitës për të zhvillu reformat më shpejt, saj a i 81-shi nuk është siguru vetë për ndryshimet kushtetuse, po është siguru edhe për përmbajtjen e qeveris për disa reforma ku nevojitën 2/3, dhe mendoj se nuk ka justifikim anë qeveria ato ti janë ashkallon, e shofim se ditët e fundit qeveria me një vullnet pak matë mathë i përmend qështjet ekonomike, bile sot kishim paralajmërim një cikli investus pak matë mathë, por mendoj se afatin kohore kanë shumë të shkurt nëse duhen të bindin qytetarët se orientimi për zhvillime... Ja, është i mundur, shma që një është e vogël, këtu një levizje financiare pak ma e mesme, gjithësësi jetohet e qytetarët, veçanërisht të qytetarët e lodhur bas 10-12 vjetëve të një temë pasigurie dhe të një mungeset një zhvillimit mirë fillt. Ne kemi pas zhvillim administrativ të kalume, një ndërtu, ndërtesë, në qendrën e Shkupit, po realisht qytetarët ato investime kapitale nuk i kanë hetu, se nëse dalim për i krye qytetit, nëse shkojmë në Strug, nëse ma pare në ndash 2 orë, tash në duhen 3 orë, përshka këse gjitha ato investime nuk janë përmbyllë. Ashtu që mendoj se nuk janë aqë komod
që ta shtëpushojnë në basë gjithë këti të veprimit që në kishin me palën greke, besoj se ajo do të përmbyllet, do të kemi një periudhë festive disa ditore, po mendoj se puna nuk u lejon atyre të jenë komode dhe ta shtrelaksojnë edhe mos përshpejtojnë punën. Mendoj se tash duhet ta përshpejtojnë me një sferë tjetër, qytetarët realisht presin reforma jo vetëm gjyqësor, presin reforma në shumë sfera, të cilët e tangojnë jetën e tyre të përditshme. Unë shoh, kam dëgjuar për iniciativa që kanë të bëjnë edhe me relacionet e qytetarëve me institucionet, të ashtu ndërhyjnë edhe ligji për përdorimin e gjuhëve. Domethënë ka shumë sende të cilët do duhet goxha mund edhe për kryeshmëri, me qëllim që ato të gjithë të menaxhohen në mënyrë të mirë, edhe mos u reflektohet eventualisht negativ, në mënyrë negative në zgjedhjet e ardhshme, ato që janë vetëm prezidenciale ose që janë edhe të parakohshme parlamentare, duhet ta shohim, por gjithsesi edhe dështimi në zgjedhjet vetëm prezidenciale nuk është diçka që do ta mbante në mënyrë afatgjate qeverinë, se gjithsesi ajo do të jepte një inkurajim opozitës që të shtyjë procesin, të kërkojë seriozisht tashmë zgjedhje parakohshme parlamentare. Mendoj se këto kërkesa tash janë më shumë për atyre kërkon diçka, po lutesh Zotit mos ta japë. Po nëse eventualisht ndodh një debakë në zgjedhjet prezidenciale, atëherë gjithsesi ajo do të inkurajonte dhe besoj se me metodën me cilën punon Vëmëro dhe Pomoneja, nëse eventualisht ndodh të fitojnë zgjedhjet prezidenciale, neve do të na bllokojnë rrugët në Maqedoni për një muaj, dy muaj, tre muaj derisa të shpallen zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Ashtu që nuk ka kohë për festim, nuk ka kohë shumë për relaksim, po gjithsesi mendoj se tash duhet edhe me tempo më të madh. Edhe për kundër faktit që kryeministri vazhdimisht po trumbeton për një shoqëri të përbashkët për të gjithë, e barabart për të gjithë, po kjo nuk është që po vërehet, sepse miratimi i ndryshimeve kushtetuese dhe hyrja në fuqi e marrëveshjes së PSP-s, sikur rënën hije për shkak të hyrjes në fuqi të ligjit për gjuhën shqipe. Domethënë, në Maqedoni akoma ka tensione ndëretnike. Dhe nëse themi se do duhet të angazhohemi në atë aspektin e të mirave materiale dhe jetë më e mirë, më cilësore për njerëzimin këtu, atëre, pse po ndodhë kjo? Nëse mundet një plosim, se fa nuk mena. Në më thonë, në tashnën, duhet disa kategori të tensionuzve ndëretnik ti diferencojmë. Kemi tensionuz politik, janë ato cilët tentojnë në përmjet kësa qështje të fitojnë pojena politikë, kjo vlenë për Vëmëro dhe Pomoneja, edhe kemi qytetarë cilë të friguëm nga gjitha i narrativë cilën Vëmëro dhe Pomoneja përdor, dhe realisht edhe frigohen për fatin e shtetit vetë, ta shflasë për qytetarët Maqedonë, shka do ndodhë nëse këj ligjë implementohet. Mendoj se është kohë e fundi që edhe shoqëria shqiptare, jo vetëm subjektet politike shqiptare, po avëndojnë me dije politikanve Maqedonas, se nuk do tolerojnë të arshmen që cili do narrativ ato të apërdorin, në fund vetë fakti se do dalin zjedhje, ta justifikoj bashkëpunimin me to. Edhe mendoj se kur Vëmëro dhe Pomoneja do të bëhet e vedishme, se nëse kështu argumente shpërdorin për përfitimin politik, ato nuk do të mund bashkëpunojnë me subjektet politike. Nuk është ajo gjë e mirë, se atëherë jep si të monopol LSDM ose një subjekte politikë tjetër Maqedonas, por mendoj se për këtë shoqëri, nëse dum në këto tenzione ndërretnike te kalohen, do duhet subjektet politike Maqedonas të mësohen që pojenat politikë të lejtë mos i fitojnë vetëm në kurisë të çështjeve që kanë të bëjnë me shqiptarët. Mu më inkurajon fakti që partnerët e koalicionit, veçanërisht partneri Maqedon, do të thënë LSDM-ja, nuk tërhiqet prej si tem inkurajimit të përdorimit këtij ligji, që është për të përshëndet. Domethënë nuk kemi retërim tash Vëmëro dhe Pomoneja sulmon se do të humbet vlera e gjuhës maqedone, tash LSDM të përgjigjet, po mundësh të bëhet. Domethënë kemi një qendrim të fortë që është për të përshëndet, a është strategji politike ajo a partiake nuk e di, po është për të përshëndet edhe uroj që kjo mënyrë e sjelljes shumicës parlamentare do të ndikon edhe në partinë më të madhe opozitare që këtë narrativ ta hjek. Se ato, që vetë fakti që ato thirrën mos respektohet ligji, është inkurajim i çdo subjekti politik tjetër, të thirrët mos respektohet në ligj cili atyre nuk u pëlqen. Mund se fat kërkon ligji i avokaturës, mund të them ligji i tatimeve, domethënë është abnormale një subjekt politik serios të thirrë në mos respektimin e një ligji edhe thot se e pas asistencë juridike. Asistencë juridike japin shoqatat jo qeveritare, jo subjektet politike. Prandaj them, po mendoj më shumë se është një narrativ i një subjekti i cili nuk mund të konsolidohet pas asaj traume të cilën e kaloi, po uroj që në të ardhmen mos konsolidohet në llogaritë çështjeve të cilat kanë bënë me shqiptarët,
po çështjeve të cilat janë dhe të gjejnë gabimet reale, aktuale të shumicës edhe dhe të kontestojnë për atë, ajo për ligjin për gjuhën ose për marrëveshjen e Prespës, kur gjithë qytetarët e Maqedonisë e dishin se Maqedonia nuk kishte opcion. Nëse nuk e ratifikonte këtë marrëveshje, nëse nuk i bonte dyshimet kushtetuese, do të kishte një implozion të mbrendshëm, nuk kishte ndonjë alternativë realisht afatgjate tjetër. Zoti Osmani, ju çfarë mendoni në këtë drejtim? Lidhur me atë se ligji për Shqipen, edhe pse u miratua 3 herë në kuvent, dhe mbas 1 vit i hyri në fuqi, bëri aq shumë zhurmë dhe buri reagime nga opozita maqedone se aja vlejti dhe aq. Tani unë... A mund të ketë ndonjë problematizim të situatës Alberti dhe përdorimit të gjuhës Shqipe? Unë kam një qëndrim krejt tjetër. Në Maqedonët kanë jetuar në atë Jugosllavinë ku me kushtetutën e 74-s, sa kam lexuar unë, shqiptarët jo që kanë përdorë gjuhën shqipe, po edhe në vulat e komunave, edhe në vulat e gjithë institucioneve të tjera. Veç që shkruan në gjuhën maqedone, shkruan në gjuhën shqipe, edhe në gjuhën turke bile. Dhe unë nuk kam dëgjuar që maqedonët diçka kanë humbur nga ajo. Kam fituar ndoshta, nuk kanë humbur asgjë. Asë njëherë kur ti mundësosh tjetrit gëzojt drejtët e garantuara kushtetuese, nuk unë pas kush. Edhe kjo është një qëndrimi imi, po partit politike ndë njëherë, si që ta berdi, duan të fitajnë shumë dhe i përhenë. Të këtu, po kjo nuk shkon. Tani, unë habite me mendësinë e vjedruar dhe mëros, kur partit politike shqiptare kanë kuptuar më se me ato floskullet e patriotizmit madhë më nuk kalon. Njerëzit kanë nevoja reale, kanë nevoja të përditshme. Ne kemi probleme që i përmendet ju shumicën gati. Ne shkojmë gjykatë nuk marim gjithësi. Shkojmë polici nuk marim shërbim. Shkojmë administratë marim shërbim. Këto e probleme që i kemi në reale. Shkojmë të kërkojmë punë, zgjidhet aj më pak që vlenë për punë. Dhe nuk mund partit politike të fshehen me temat e mëdhaja ti mbulojnë problemet e vogla. Por e jemi qytetarët që jeshtë, jemi qytetarët rëndonë, kemi problemet për diqme. Rinia jonë nuk do në toleroj, edhe nuk në toleron, që neve akomat meremi me muabetet në dhaj. Se ne jemi popujt vegjën, jemi teritorit vegjën, pavashtisht sa e bëjmë të mathë ne vedhe, dhe ne ndë njëherë nështrojemi që pranojmë atë qëndrimi ati më të madhit, ose asaj umbrellës më të madhit që na përkrah neve. Tani konkretisht, përsa i përket situatës politike për pranimin ndryshimit e emrit. Realisht, neve kemi shkuar edhe më herët në Greqi, dhe ai territor për përherë është quajtur Makedonia, jo pjesë e Seleniku dhe këndej. Dhe tani, kur të shohim Makedoninë sa e madhe ka qenë në kohën, në histori, në kohën e helenizmit, tani i bie që po që se ja lëmë ekskluzive një kombi në Maqedoni, shemull të neve ose në Greqi, i bie që të kërkojnë teritore dhe në Indi. Êshtë nonsens, është i gabuar. Tani, këto janë ato Maqedonët që ka një prearje slave, një gjuhë slave, që të diferencohen nga ato Maqedonët e Greqisë. Dhe jemi në regullë, ne nuk e, po së qërish Shqiptarët, kur nuk kam pas problem me identitetin Maqedonë. Unë nuk kam dëgjuar një Shqiptarë të i thot një Maqedonës, së të pranojë, së qëti Maqedonë. Po ka drejt njeri u të ndjehet ashtu si mendonë. Dhe neve, për peshqesh për këte, kemi këshu një arogancë, një ignorancë, thëmë të parë syshme, Maqedonë, dhe gjuhë Shqipe, dhe kulturë Shqipe, dhe traditës Shqipe, që besoj se është e gatuar në kuzhinat tjera, dhe këte Maqedonët vetëm e kopjën. Kjo është një kuzhin, për bindjen tim, është një kuzhin serboslave. Po, unë nuk pritoj të them. Serbet për herë kanë tentuar të ndërtojnë konstruksionet mëdhaja për punë të vezhën. Dhe këshu është edhe kjo. Po, përse neve, unë nuk kam asë një verzion, unë kam kryë shkollën në Maqedonisht. Dhe nuk kam pas kura një verzion dhe gjusë Maqedone dhe Maqedonës. Po pse unë nuk e kuptoj ku e merë arsyen e Maqedonë si ta ketë dhe gjusë ti. Kjo është një shoqërinë cilën ne kemi ndarë me shekë.
nga 93-a edhe shqiptarët kanë marrë pjesë në kryengritjen e Lindërit. Shqiptarët në vazhdimsi kanë qenë këtu. Është broçku, është gabim i madh historik ajo që mundohen këto akademikët Maqedonës falsifikojnë histori. Po e toponimet janë shqipe. Po tani pse merremi ne me historinë edhe e lejojmë që historia të na pengojë zhvillimin. Neve kemi një agjent evropian, një agjent bashkohore, një agjent ku duhet gjithë ato që i përmend ato institucionet të fillojnë të funksionojnë si duhet. Dhe qeveria këtu duhet fokusohet tani. Mos merret çfarë tha VMR-ja, çfarë akoma unë shoh që partitë politike edhe shqiptare maqedone del ai opozitës e thot një fjalë dhe del ky opozitës kontra atij jep një qendrim tjetër. Por lëreve në merret edhe politikën e vet. Neve duhet bëjmë politikë konstruktive edhe opozita, por edhe pozita. Ka ndryshuar raportet, ma nuk jemi në vitet e 90-a, kur merreshim kush është ma shqiptari madh, kush është maqedoni madh. Tani gjithë jemi të mdhej nëse bëjmë punën si duhet. Dhe neve punët nuk na bëjmë. Neve gjithë institucionet nuk na funksionojnë si duhet. Kjo është evidente, këtë mund të vërtetoj edhe Alberti, edhe profesori. Po ne gjithë andaj shumë se kemi probleme në shoqëri. Po nuk është e vërtet që thonë rinia iku se ka probleme ekonomike, nuk ka ekzistencë. Unë njoh shumë gjë me vajza që kanë ikë, jo që s'kanë ekzistencë, po që nuk kanë një siguri juridike, nuk kanë një siguri sistemore, sociale. Shko spitalaj, thotë, nuk kemi ilaç, nuk kemi infuzion, nuk kemi ku ta diun. Shko këndej, shko në polici, thotë, po ke para, do marrësh pasaportën nesër, po s'ke, do presish djavë. I veç qytetarët, për 100 euro, i ven pozitë, si kur njëri vlen, njëri është qytetarë tamam, këtë qëtër nuk qenë nga bashkë tamam. Ose shkot marrësh një vërtetim, ose një certifikat, kudo që tjetë, po e pate një mik, një shok, ta bëa për atë ditë. Po se pate, do presish djavë. Dhe kjo do ndryshuar, edhe mendësia do ndryshuar. Do ndryshuar edhe qëndrimi jonë, po neve, si shoqëri, do përcaktuar për një Maqedoni evropiane që nuk i kanë këto bagazhet për cilët folim ne. Dhe unë jam shumë i bindur që këto ndryshime kushtetuese, pavarësisht se na duken se janë të detyrueshme, këto janë një nismë shumë pozitive që të ndrojnë atë mendësinë ballkaneske që është në shoqërinë tonë. Thonë, më mund të ka edhe emrit në shokë. Po atëherë ti ndryshojmë këto punë të tjera. Ti bëjmë ashtu si duhet. Ju përmendët gjithësorin. Për gjithësori jonë ka qenë, kur ta heqish atë ideologjin, ka qenë gjithësor që është marrë shpërshembull në Evropë. Po pse neve tani, që na duhet? Ne e denigruam e shkatruam gjithësorin e sotëm deri në situatë që për një këshu, një zbukurim Zvarovskit, bëhet dikush apo mos bëhet gjykatës. Me ato tefterat, me ato. E bastarduam totalisht. Dhe tani ku kemi ardhë? Kemi ardhë ku kryeministri del se është kryetari i këshillit për reformën gjyqësore. Nuk më bind mua. Dhe njerëzit me cilët do të bëja atë punë, janë njerëz të cilët kanë bë probleme. Neve nuk na zgjedhin probleme ato njerëz që kanë bë. Dhe zgjedhin ca gjem të tjerë, ca burra gra të tjera. Po pse edhe ato pleqet mos i thirrin? Pse nuk din ato? I kemi pensionuar dhe ato s'din asgjë. Po janë burra ato që kanë harxuar jetën për atë gjyqësor, për atë prokurori, për atë institucion. Po ti thirrë më njerëzit se janë njerëz që kanë kaluar një jetë, kanë bë ca punë për këtë shoqëri. Neve harrojmë nga vim dhe mendojmë çdo politikë shqiptare. Po edhe maqedone mendon se prej atë ditë kur erdhi ai në pushtet filloi bota. Po jo, më ka filluar pak më herët. Kjo është mendimi. Faleminderit. Zoti Fatim, me përmbylljen e këtyre dy kapitujve, mund të themi se po përmbyllet gjithçka dhe fillohet me një proces i cili do të jetë më praktik dhe më fitimprurës për qytetarët këtu. A mund të kemi probleme thjesht tani në implementimin e gjuhës shqipe për shembull? Mirë, ne menduam dhe kështu duhet të ishte në fakt, zonja Mirita. Mirë, po fatkesisht, dhe me thonë, diteve të fundit, ne po vërem se dhe Zoti Zaev, dhe thonë, një farforme rëshqiti në drasën e lagur të VMR-së që e vendosi në trasën e ti, pikrisht sa i përket ligjit të gjuhës,
Me që këtu në dalin dhe me thonë, di që është shumë të rëndësishme. Faktikisht të ndishme, në ratë e parë për Zotin Zaev. Marveshje e prespës, logarisim së umbil, çështje e emrit. Çështje e dytë, pra flasim tani për çështjen e gjuhës, që ngeli e hapur, jo vetëm me muaj, po me vite, respektivisht nga natë një shekë ndër nëse jo më herët nëse nuk themi në komunizëm. Mi po këto janë di çështje të ndishme, mendoj se ai atë guxim që e mori, pra Zoti Zaev, është dashur që ta çojë në fund me vendosmëri. Pa, dhe me thonë, pa luhatur. Dhe shiko çfarë vërim tani, dhe me thonë, ditëve të fundit. Ne kuptojmë se presioni madhë që përbën një kra nacionalist i blokut Maqedonas, por edhe vëmëro si parti organizuar politike, ndaj ligjit të gjuhës Shqipe, për të përdorimit të gjuhëve, respektivisht, në kodet saj dhe gjuhës Shqipe. Mirë po, Zoti Zaev duke ndjerë, dhe me thonë, një peshë të madhe mbi kurrizin e tij, pasi që ai u akuzua deri në tradhi kombëtare për ndimin e emrit të kështu me radhë, dhe për një herë, domethënë, ai u godit edhe me ligjin, me çështjen e ligjit të gjuhës shqipe. Pra flasim nga ai bloku pak më ekstrem, pra Maqedon. Dhe sigurisht që ai këtu lëkund, e kupton. U dridh domethënë nga kjo gjithë kjo peshë që u vendos, dhe ai disi filloi dhe tentoi ta amortizoj këtë çështje, duke elaboruar se ligji nuk thot ashtu, nuk thot kështu, pra u fut dikund ku thjesht nuk ishte mundësi të del. Pastaj çështja e dërgimit ligjit në Komisionin e Venecias, ku ishte mjaft interesante, del Zëvendës kryeministri, që thotë nuk do ta dërgojmë, derisa atë është profesoresha Karakamisheva, antare e komisionit, dhe sot shohim që Zoti Zaev nuk tham se nuk do ta dërgojmë, po a ja vlen? Do të ishte mirë, a ja vlen? A ja vlen të dërgohet për derisa na përfaqëson? Ne e dim që jo që ka diçka të, domethënë. Është një marrëveshje zoti Pati paraprakisht çka nëse shkon te Komisioni i Venecias. Në Komisionin e Venecias. Jo, çka nëse shkon? Tash ne e dim që ajo nuk është ndonjë trup faktikisht obligativ. Venecia, Komisioni i Venecias u themeluat 90-ën me gjithë antarët e Këshillit të Evropës, thuaj 27 sa janë, respektivisht edhe 13 janë tjera janë jashtë kontinentale. Dhe thjesht, vetëm për të lutem. Dhe tani, po, dhe tani, dhe me thonë, këj komision mbanë dykun 3-4 herë takime në vjetë, edhe zakonisht nga përvoja që ka pasur këj komision. Kryesisht është marrë me vendet e trazuara me Evropën lindore dhe juglindore, përfshi pjesë të ish Jugoslavisë. Më shumë në Bosnjë është ndalur, në Kosovë, Malzi, Tene, Noseti, Abhazi, dhe me thonë pjesët u kanë qenë trazuara dhe kanë pasur çështjen e rregullimit të aspektit ligjor të shteteve, dhe thjesht ato nuk vendosin pa ardhur të paktën teren dhe pa takuar palët bisedojnë. Që edhe fundi është organ konsultativ. Le ta elaborojmë avozit, se fola sigurisht është më i thyrur për te, edhe aspekti politik që unë dua ta trajtoj. Zoti Zaev është dashur të shkojë deri në fund me vendosmëri. Tani që kosh fandot, kjo është pak thik me diteha për te. Në dhe njërën anë, ai përveç që do të hidhroj blokun politik që e ka në koalicion, apo që i ndimoj gjatë gjithë kësaj kohës që e kishte shumë të vështirë për të kaluar këto proceset rënda, pra për balë vëmëros, në anën tjetër ne e dim që lësët e më ka një trup votuos jo edhe për të nënshmuar shqiptara, po 70.000, 80.000, po unë mendoj se dikun tash dikun 25-50.000 votues, që është një numër pak më real, dhe ky numër pra sigurisht do jetë i shqetësuar me atë që nuk është i sigurt se çfarë do bëjë Zoti Zaev me këtë ligjin e gjuhës. Pra, ajo është dash ta pranoj hapur. Siç doli në fillim, siç tha se ky shtet është i përbashkët, ne do ta ndërtojmë bashk, do të lëvizim bashk, dhe faktikisht ai 2-3 vite u mbrojt me këtë tezë. Dhe në fund, domethënë, nga goditja e rënd që i ndodhi, aty shifet se nuk është diçka në rregull. Edhe çfarë lexojon këto? Unë lexoj se brenda LSDM-s ai ka probleme tani serioze. Që ndoshta ato plasaritje ne nuk i shohim nga jashtë, mi po vetëm sa kanë filluar. Dhe tani ai si duket nga brenda goditet, apo nga ndonjë krah i fuqishëm i LSDM-s brenda dhe tenton të justifikohet edhe para tyre, por në anën tjetër tani shikohet se lezohen plasaritje edhe mes partnerëve në koalicion. Pra flasim bllokut shqiptar o Maqedon të rast. Dhe epilogun nuk mund ta dim saktë cili mund të jetë tani. A do shpërthej dhe do të shkohet në zgjedhjet parakoshme, në paket me presidencialet, apo çfarë, por si do të jetë, lëkund i Zotit Zaev do të reflektoj në trupin votues. Në ratë të parë të shqiptar, se fundi ata Maqedon, atë që e ka humbur, a e ka humbur me çështjen e emrit.
Ata nuk i kthen dot me disa fraza që tenton ta mbulojnë aspektin ekonomik por në një ofanzivë ekonomike. Por te bloku shqiptar që ka pas indicie edhe për ngritjet votave, dhe tani dhe më thon ai ka krijuar problem mjaft serioz. Si e shkoni ju zoti Albert në planin në aspektin politik këtë çështje të përdorimit të gjuhës shqipe? Mendon për përfitimet politike? Po. Tash është realisht ajo se nuk kërkush nuk ka prit që lesë dëmëja të kene përfitim politik nëse është ty në këtë liqë. E tash flasë për përfitimet afashkurte, jo për ato afagjate. Sepse ligji u miratua para një viti dhe dieshte se një ditë ai do fuqizohet. Po ligjin në çdo moment mund është të shkruhet në formën që do të shkruhet, po zgjat momenti. Tash kemi një ballast ndërmjet dy çështjeve është. Marrveshja e presës, ligji i gjuhës, ligji i gjuhës është ligji i gjuhës. Edhe ai ligj duhet të implementohet, edhe nëse nuk implementohet, njerëzit do penalizohen për atë nuk kanë ndonjë, ata mund të folin çka duan. Pa që nuk e respektojnë ligjin, cilë do ligj, nën kuptu edhe këtë, aj për atë do të përgjigjet. E nuk kam dilemë për atë. Për Komisionin e Venecis, aj mund tjetë konsultativ, pa aj, nëse ju bëni marveshje politike, është edhe obligativ, se subjektet politike janë ato cilët e vendosin fatin e një ligji, ose një neni, ose një... Ashtë... Po, i bëjnë numërët edhe e vendosin. A ka marveshje? Unë mendoj se ka, se nuk ka kontestu asë njëna palë të shumica parlamentare, se ka marveshje për Komisionin e Venecis, po mendoj se edhe partnerët të Euroatlantik insistojshin që të ketë një konsultim me Komisionin e Venecis. A ka konfuzitet të aliqë, a s'ka, a dhe e shofim. Pa aliqë për të implementu, dhe të implementohet. Se opcionet tjere janë të këqia, se mund ndodhe nesër gjyqi kushtetus të zdrojët liqë, pa atër ma qene nuk ka opcion tjetër përveç se të ndronë kushtetutën. Se kërkeset e shqiptarve, edhe arritja e përdorimi zyrtar gjuhës shqipe, është e pa evitushme. Pra ne thëmë, nëse gjyqi kushtetusën e zdronë, për shkak të mos përputhjes me kushtetutën, nuk do të kenë ku t'ja mbajnë, përveç se ta ndrojnë kushtetutën dhe ta rregullojnë atë çështje. Se maqionisi duhet kohezion i mbrëmshëm. Do të thonë timi njëshin e dim pse u zbuluaj term gjumë cila nuk është maqionisë, po e flasim me 20%, s'kishte guxim politik. Timi njëshin kam qenë proces edhe e di se mungon te kurajo, kur gjithë e dishin se folet për gjuhën shqipe. Pavarësisht për definicionin të kushtetutës. Po them nëse ky ligj nuk zbatohet me justifikim se nuk është përputhshmëri me kushtetutën, atëherë s'ka ku t'ja mbajmë pa me ndryshu kushtetutën. Ashtu që mendoj se edhe LSDM-ja janë të vetëdijshëm se të shku me mbrapa nuk ka, se dame do t'i kenë shumë atë mëdhaja nëse shkenë mbrapa, nëse reterojnë, se sa nëse vazhdojnë me atë filozofi. Këtu u kriju një atmosferë shumë e tendosur edhe me sulmet e vëmëro të pëmënes, me platformën e Tiranës, para zgjedhjeve lokale, për disa skeptik me ndojshin sa jo do t'a dëmtoj shumicën parlamentare shumë, po doli se zgjedhjeve lokale i fshinë. E fshinë opozitën. Ashtu që politika është pak edhe percepcion. Mundet vëmëro dhe pëmëneja ka arrit 25-6 vjetë ta friksoj opinionin me atë fuqin e vete politike dhe ne tashtë ndjemi jo komod se qka do të bëjë vëmëro dhe pëmëneja. Vëmëro dhe pëmëneja mund të bëjë atë që mund të bëjë qdo parti politike tjetër e pak naqër edhe cile nuk është në pushtet. Asgjë tjetër. Edhe mendoj se... Edhe mendoj se... Thirja për bojkot që e bëri lideri opozitës edhe reteroj tash... Ajo është aparat dhe të ketë përgjegjësi politike. Mendoj për atë çdo subjekt politik tjetër atë mund ta keqë përdor atë qëndrim tin nëse nuk reteron ose nuk e spinon si e kanë të ne pak si zanat, se atë mund ta bëjë çdo subjekt politik. Ne e dim se në fillim viteve 90-ta kishte në për kampanja politike dhe që thushin mos e paguni rrymën, mos e paguni ujin, ne do të fitojmë. Po, po fund që të arë shkëshin të përmbarusit. Se ju nuk mund të ligjin mos e zbatonë. Pra në disa debate kom kërku, të më qëfar garanca që ju jipni se që të arë i cilin nuk e respekton ligjin, pa nuk do të shkëj të paguj gjobë për atë, nëse nuk e pagun gjobën, dhim përmbarusit se që e më burkë. Në më tonë, janë në floskula politikë. Nuk ka gjoba për qytetarët, zëtjerve, po ka gjoba vetëm për institucionet. Po institucionet përbëhen për njerëzve. Po qartë, po nëse i thirin njerëzit... Jo qytetari i rëndom. Jo, qytetari i rëndom, absolutisht. Po ato njerëz cilët janë në institucionet, nuk janë gjithë funksioner. Disa janë qytetarë thjeshtë, qytetarë cilët nëse paguin gjoba, nuk do të vjenë... Nuk do t'jeni indiferent. E ta shfar garancë që u japin këto? Po pamvarësisht edhe nëse u japin garancë, edhe nëse va baguin këto gjobat atyre, thirja e asisoj e një subjekt i si të rrët qenë serios, është pa përgjeshme. Se atë mund të bëjë shdo subjekt
subjekt tjetër. Po unë mendoj se nuk do të ketë rëtërim. Mendoj se mund të ketë spinim politik, mund të krijohet atmosferë, se nuk ka dame, s'ka dame, të ketë justifikim në atë periud. Pra si pas jush nuk mund të ketë problematizim të përdorimin të gjuhës. A nuk mund të ketë se s'ka kush ta problematizon. Kush do të problem? Do të ketë institucion i cili do ta monitoron implementimin e ligjit. Edhe vetë, do të ketë agjencion. Zëvendës kryeministri zoti Osmani disa herë e ka potencuar se pengesa në vitin e parë të implementimit të gjuhës shqipe edhe mund të ketë dhe janë të pritshme. Ne tash kemi fillimin e ligjit për tatim personal. Prandaj mund të hasen këto pengesa këto. Çdo ligj i cili fillohet përveçanërisht ligje si ky, i cili fillon me institucion tri, i cili është i pa etablum, normalisht se mund të ketë problem. Po ne nuk flasim për probleme gjatë implementimit të ligjit. Ne flasim për mos përfilje të ligjit. Se tash ne si mjet na fillon ligji për tatimin personal, ka shumë konfuzion. Vetë drejtoresha e drejtorisë për tyrat personale tha se mund të ketë probleme, po ne do t'i korrigjojmë. Është obligimi i shtetit t'i korrigjojë defektet, problemet, cilat paraqiten gjatë implementimit. Po të anashkalohet implementimi, mendoj se nuk do të ketë guxim askush prej shumicës parlamentare që t'ja lejo vetës rrafullkësus. Unë besoj se shumica parlamentare, veç në e zlisë dhe meja, do të tentojnë periudën që vion të facilitoj procesin e reformave, jurisprudencë, në administratë, këshumë e ratë, me qëllim që të mbuloj sa ma shumë, ose të minimizoj damin, eventual cilet mund të ketë elektorati vetë realisht për implementimin e këti ligji. Po mendoj se ato dame nuk i kaloj 2017, nuk i kaloj 2016 me vetë qasjen cilën një bëri kampanjës. Të është realisht në mos mendojmë se ato kanë fitu 20-50.000 vota shqiptare, po nuk kanë hub edhe vota të atyre që janë hardcore, që të nacionalist, që të kanë qenë përmbajtës tyre edhe në periudën e kalume. Kërkush nuk mund të garantoj se mbrenda i strukturave tyne nuk ka nacionalistet. Po, ajo është bindja e vete, neve në demokraci nuk ka nevoj për shumë dashuri, po ka nevoj për respekt, mirë kuptim, implementim edhe sundim të ligjit. A ato ndjenjat personale, si kush mund të mbaj për vete, se ato nuk janë shumë relevante për zhvillimin shoqërore. Mundëm lejone, unë doa vetëm bëj një sëqerim të vogël. Qarë vërejtje, qëfar sugjerim është mund të jep Komisioni Venecijës? Neve hiperbolizojmë shumë të Komisioni Venecijës, e pare punës, a e është një komision që ka të themeluar Këshilli i Evropës. Tani unë do rikujtoj një moment tjetër që neve e harojmë ndo njerë kur bëjmë këshumë debate. Ne kemi një kartë Evropës për gjuhët rajonale dhe të pakicave, që është një standard shumë i madhë. Është një standard dhe me lartë se ky që neve vem tash për përdorime gjuhës shqipe. Dhe kemi të implementuar në Kosovë. Sërbet janë as 5%. Dhe gjuha sërbe përdoret në gjithë teritorin e Sërbisë si gjuha barabart e Kosovës, si gjuha barabart me gjuhën shqipe, gjuha angleze të rejtë. Anglesë janë edhe ma pak. Edhe ato e ma të barabart se gjithë. Tani, ky komision për basë kur të masë, dhe me thënë, një liqë ose një normë juridike që është sjellë nga ndonjëra nga antarët e Këshillit të Evropës, do merë për basë ato normat që ka ajo të ratifikuar. Dhe kur të krahësojmë me normën që ka ajo, kjo është më pak se ajo. Qarë do thotë Komisioni Venecijës? Që ne shumë kemi bë për përdorimin e gjuhës shqipe? Jo, do thotë, mirë, kjo afrohet kësaj kartës për përdorimin e gjuhëve rajonale dhe kaq. Po afrohet, nuk është më shumë. Unë sa kam informacion dhe sa kam qasje deri të kjo kartë dhe do norma tjera, ato e në standart më shumë se kjo që lejo të shqiptarët në kjo. Po atër përse ne duhet edhe të trembemi se qarë dhe bëjë Komisioni Venecijës. Po atër të kërkojmë Komisioni Venecijës të japë një rekomandim, të ratifikojmë Macedonia këte konventën dhe të mbidhëm më abetën. Se ato konventa që i ka ratifikuar Macedonia janë pjesë përbërse, ashtu thëtë kushtetuta, janë pjesë përbërse sistemit juridik. Zotë Osmani, nëse nuk është qetësuese kjo pjesa e Komisionit Venecijas, sa mund të jenë qetësuese iniciativat të cilët janë ndërguar deri në gjykatë kushtetuese, që është ligj jo kushtetues, fillimisht ku qëndron problemi, sepse u firmos nga kreu i parlamentit? Unë do të kthehem pak mbrapsht. Apo sepse me vërtet është pasoj kushtetues. Ky ligj është pasoj i në qëndrimi që është edhe kushtetues, që thëtë përdorimi i kësaj gjuhës 20%
do rregullohet me ligj. Dhe ky është ai ligj. Ky nuk është një ligj tjetër, po në këtë njëtin ligj tre herë bjem. Tre herë ndryshojmë. E plotësojmë. I japim ka një luk, ashtu them me sarkazëm e them. Më thënë, japim ka një luk të drejta. Në fillim i kemi thënë, si puna e fëmijëve ku janë të smurë. Japim një luk shirup, edhe një, tani derisa ti ndalet kolla. Kështu i bie kjo. Po ky liç nuk është diçka që zbulon ujin e ngrohtë. Ky liç është një minimum standard që neve shqiptarët po të kemi pa kuris, them jo ky liç. Ja konvent. Është standarde europiane. Po nuk e kanë sjellë europianët ata për ne. Po si mendoni ju? Slovenia me vetë dëshirë ka pranuar gjun italianit që jetë gjuhë zyrtare në rajonin e Koprit e Izolës. Me 1%. Merreni me mend, ka edhe diçka tjetër. Atje kanë pas detyrim gjithë administratorët edhe afat 3 vjeçar. O të mësojnë gjuhën italiane, o të lëshojnë punën. Po si tani, maqedonët paguajnë më shumë se unë edhe Alberti tatim, ose profesor Fatio. Po të rësi. Po ky shtet o do jeti gjithë neve, o ky nuk ka ardhmëri. Me hile nuk shkojmë punët. Maqedonët duhet ta kuptojnë se me shqiptarët i kanë bërë gjitha ato proceset të shtetë formësisë, po edhe këtë të fundit e bëjnë, dhe duhet ta pranojnë se janë qytetarë të barabartë me neve. Ai sindromi i mbivlerësimit personal të maqedonët akoma është prezent. Dhe kjo nuk është ashtu më. Nuk janë më shqiptarët ato që të banë që mirën e të qajnë dru. E, kemi njerës që në për bot janë dëshmuar se janë shumë të zotë edhe se shumë evropian. Më thënë, shëqëria shqiptare është integruar në Evropë shumë më herë se sa neve si Macedoni, si teritor, ose shumë kombet tjera që mbanë se janë më shumë se shqiptare. Ta një kemi defekte, sigurisht se po. Po nuk ka kombë bot që nuk ka defekte. Po neve kemi mbi 150.000 shqiptarë që janë në përbot. Po të gjithë funksionën normalë. Në Zvicër, në Gjermani, në Itali, e ku ta dihun, në Amerikë, Kanada, gjithë ande. Dhe ato njerës bënë rezultatet, bënë efekte shëshërore. Janë pjestarë të këshilëve komunale, janë pjestarë të parlamentet, janë pjestarë të njësive ushtarake, të policore. Po njëtën gjekën e bëdhe në. Unë nuk e di ku e shonë të se të shkatërim shtetin e, po përdorëm gjuhën shqipe. Po jo, nuk e shkatërim. Ne nuk e dëmtojmë as gjuhën maqedonë, se gjuhën shqipe e maqedonë nuk kanë as një afërsi. Të më shumë të fregohem nga gjuhën sërbe, gjuhën bulgare, se sa nga gjuhën jonë. Ne jemi dy gjuhët të dy, nuk jam gjyhtar, jam laik në atë fushë. Po janë dy gjuhët të dy krahve të kundërta gjuhësore. Dhe neve asë që dëdëmtojmë gjuhën Macedone, thjeshtë ndoshta mund të ndihmojmë gjuhës Macedone përdoret më mirë fill, ashtu si duhet. Më thënë ata përkthisit, sigurisht se kur të përkthejnë Shqipën, të përkthejnë në Macedonisht. Dhe do japë një kontribut që edhe në Macedonisht bëhet diçka. Kjo është mendimi im. Ndoshta unë jam shumë liberal në këtë aspekt, po kjo është qendrimi personal. Marë riskun që edhe të jemi gabuar. Faktën në gjuhën juridike të juaj mund të mos të i përfil gjykata kushtetuse këto iniciativat të mundura? Tani, gjykata kushtetuse po do të bëj politikë si ka bërë disa herë, atëherë mund të bëj edhe budalikë. Po, në qovë se gjykata kushtetuse vëpronë, si thot kushtetuta dhe normat, ky liq është gjithë në regu. Qarë nuk është regu? Mund të bëj rekomandime në ato dispozita, ku parashihen ndryshime për shemë, për në gjithësorë parashet që të përdore gjua shqive procedura, dhe aje është liqë me ditë të rethat, dhe aje duhet bënë ndryshime të ajo dispozit. Dhe në këto pika mund të ndodhë që përveç palës edhe gjukatës si ka të drejtë të drejtë të gjua shqive. Këto dispozita do shlyen këtu, po do ndryshohen atje të ligji basë. Dhe mendoj se kjo këshu do zgjidhet në qofë se vërdetohet se ka lëshim, që unë mendoj se nuk ka lëshim, kjo është lek specialis, është liq për përdorime e gjuhëve, dhe gjithë jemi në regullat. Nga qeveria kanë, zotë në procedura në mund të referohemi kësaj. Në strategjin për reformat në gjithësore cila po përgaditet, edhe këto që ju i përmendët, sa po i përmendët për
kodin penal, për procedurat penale, dispozitat, janë duke u rireguluar që të jenë në harmonizim me ligjin për përdorimit e gjuhëve. Me gjitha to e njëta duhet të kalon në parlament me 2/3 e votave. Dhe tani prap këtu kemi problemin e radhës, sepse të edhe të njëshi mos val në duhet prap kushtëzime të reja. Jo, këto mendoj vetëm një mendoj se nuk ka asnjë rrezik që gjykata kushtetuese të merr një hap të tillë. Ne në shtat është qartë kushtetues. Është precizuar qartë. Domethënë gjuhë oficiale është ajo që është mbi 20%. Edhe është e prerë. Tani ku do thirrë gjykata kushtetuese për ta rrezuar këtë? Por një gjë në aspekt politik që po e debatoj. Domethënë sikur që maqedonasit u lodhën 27-28 vite me çështjen e emrit me Greqinë, ata duhet na kuptojnë neve si bashkësi tjetër etnike në vend, që e bashkë ndërtojmë të shtetë, që edhe ne jemi lodhur me disa kërkesa që seriozisht janë shumë të ulta, janë shumë banale, të flitën sot në Evropë. Është interesant unë gjatë hulumtimeve në arkiv, disa dokumente që ka deklasifikuar qeveria e Maqedonisë, dhe me tjera është gjeta një kërkesë që ka parashuar PPD-ja sa është themeluar në atë kohë, më thonë në kohën e Nevzat Halilit, dhe ka parashuar një kërkesë në qeveri prej 10 pikash. Edhe gjatë leximit me vëmendje, edhe pse janë të shkurtra këto 10 pikat, kjo për mua paraqiste një mini marrëveshje të orit. Domethënë, në një farforme janë të përfshira të gjitha ndryshimet që faktikisht psuan në vitin 2001 pas rrokjes së armëve. E tani, parashohet pyetja. Pse atëherë sistemi politik në Maqedoni nuk ndryshoi mbas të kërkesave e reale që i parashtonin partit politike tona legale, por është dashë që të akumulohet gjithë mlef dhe të shpërthej një kryengritje armatosur dhe të sjellë domethënë situatën që të bëhet marrëveshje, kompromis ose kujdio në orë për të arritur një lëvizën një hap përpara sistemin juridik që të reflektoj për drejtat e shqiptarëve. Tani, 2001 e këndej, ne dim sa ti u bën ashtë sa u bën. Lufta u ndalë, ashtu si që ndalë, dhe ne dim se ajo nuk ishte arritura maksimale që pritni shqiptarët, por ishte ajo që një farforme faktorin ndërkombëtar e sodhe një dokument në nësjetull dhe na ofroj neve që pak ta manevrojmë atë në tavolinë në orë dhe ishte kompromisi. E tani, parashohet pyetja, dhe me thonë, 2001 e këndej. Unë nuk di, a ka në një arsye shteti që akoma, dhe me thonë, ti ndjek shqiptarët, ne e dim, vetëm nëse marim, 91-2018, pavarësisht kush ka qenë në qeveri, vrasje, burgosje, ndjekje, anatemim të shqiptarëve, aspekti ekonomik mos të flasim, zonat tona pre në aeroplan shikohen se janë të diskriminuara dhe dalohen dhe me thonë nga zonat tjera. E tani, a është kohë e fundit, apo që të vendosim një paralele, edhe ta më nashë osish deklaroj kreministri aktual, që shënoj shteti një këthes dhe gjithë qytetarët apo të ndihen të barabartë. E tani, ai atë që thash është dashur me vendosmëri ta kalojë edhe ligjin e gjuhës, mos luhatet para opinionit. E treta, ngeli pa u kryer, që presim si do të reflektoj pas premtës, nëse vendos lëshet më prezident parakosh me parlamentare ose për propozimin e një kandidati për president, pra presidenti do jetë ose jo konsensual, që pritet dhe me shpresë të jetë, apo që të gjithë bashkitë etnike apo ta ndjejnë si president të vetin, edhe e katërta që akoma është diskutabile, çështja e regjistrimit të popullatës. Pra respektivisht janë 2+2 apo edhe 2 faza që apo qytetarët presin dhe janë akoma tema që janë të nxehta dhe nuk dim se si do të apo përmbillen. Dhe unë shpresoj që kryeministri apo të vazhdoj të jetë i inkurajuar së bashku me partnerët e tij të koalicionit, apo që ka në qeveri, dhe këta procese në mënyrë shumë apo perfide, në mënyrë shumë të guzishme, pavarësisht reagimit të opozitës dhe qarqeve tjera nacionaliste, të gjitha bloqeve, ata duhet ta përmbillin me që njerëzit janë lodhë, sakt ato që përbisedojmë. Nuk pijet askush më për paperwork, askush. Çdo kush tani pijet, do të prek punë, investimin, fabrikën, njerëzit janë të lodhur, seriozisht janë të lodhur, dhe aman, me zi presim të mbillit kjo çështje. Thonë, intelektualet të anatemuar, s'ka shmërisht. Edhe ati ku punojnë, me rrogat minimale, kotë që kanë kryer rasim të lartë, e ku e dion, rinia shqiptare dhe me thonë, po edhe bloku tjetër, endet rrugve, ku janë investimet, ku janë fabrikat. Okej, nuk e faqësojmë tani këtë
këtë strukturë qeveritare se tani katër, por duhet një paralele. Për rinim ka një të mirë, se nuk e ndet rrugëve, se nga ka ikë. S'kemi edhe rrugëve. Po t'i ndali, po s'ma ikë. Jo, jo, ata që kanë ngel. Ata që kanë ngel. Hetohet se ka... Halla Merkel dhe ajo. Që më pesë më njëzit i qëmë pune. Ka pas plot paradoks, edhe ne e sillemi kurse më kemi rapi Marsi, ta ndalim jashtë realitetit. Ma që një u votu një ligjë para 5 vjetë që i obligonte vozicit e taksive të më zëngjohen anglisht edhe kërkush nuk ra, nuk u alivanos edhe upin gjuhën edhe shtetin. Ma që një o shtet kretari Republikës në tablon e vetë e shkun, ma që një shtetë anglisht. Ata shqipja e rezikon. Pa këto e në floskullo. Unë e shë atmosfera dhe vedia në gjani ka ndryshu për vitit 91. Ok, nuk është ta vedia vitit 91 edhe ka kapacitet edhe shoqëria në Maqedoni, tash flas edhe për palën Maqedone, ta kupton nevojën e të kalimit kësaj çështje. Pavarësisht se tash ne i ngjojmë politikanët ose i ngjojmë ato 200 vetë që dalin para parlamentit tash, edhe ato tash ne vendosim fatin e shtetit. Domethën narrativi i tyne mua as pak edhe nuk më intereson. Se është një grup e cilë nuk ka arrit tyne edhe në parlament. E tash ne këtu do të debatojmë se çka mendon ose kërkon ajo partia për Maqedoni, si e kishte emrin, tash nuk e di edhe emrin. Nuk është tema ajo. Nuk është tema ajo. Është reale se në Maqedoni disa tema janë bërë banale. Ma. Edhe duhet të kalon. Në dytë e përmendën. Au përmbyllën tani që partitë politike të paktën të dalin me ofertë fillimi i procesit reale në zgjedhjet e ardhshme. Kurdo që të bëhen ato. Partitë politike shqiptare 4 ose 6 vitet e fundit kanë fol shumë më shumë për ekonomi se vitet e 90-ta. Vitet e 90-ta ne ndjeshim asgjë për ekonomi. Ndjeshim për flamurin, gjuhën, Shqipërinë, shqiptarinë e kështu me radhë. Arsimi. Po, domethënë vitet 6 vitet e fundit kemi ma shumë insistim edhe për partive politike, insistim për e qyetarve, ashtu që partive politike janë shumë akomoduse. Ato shumë shpejt akomodojnë kërkesave qyetarve, dhe më të është në ne qyetarët i kërkojmë ato se ende për e tyre, edhe ato fillon flasin për ekonomi. Ne për ekonomi në ndigjëm këtë 6 vitet e fundit, në ndigjëm për zhvillim adekuat rajonal, të barabar të rajonal, këtë kishte qëndrim edhe spaku, qëndrimi i kryeministrit aktualisht se nuk do të tërhiqet për asaj se do të ketë një zhvillim rajonal. Është obligim ligjor të 1% e GDP-s do të shkojë në zhvillim të barabartë rajonal. Edhe aty ka statistika. Nuk mund të çoni shkupit 200 milion euro nga ai fond kur e dini se rajoni i Maqedonisë Veriperëndimore është më i pa zhvilluar. Nuk ka zbatuar drejt tani. Domethënë, kilish ngjel. Domethënë do të jenë më për pik, shohim, ato janë për. Nëse janë për pik, do të përshëndetet ajo. Nëse janë, do të thirrim përgjegjësi pse nuk janë për. Tash do të kthehem këtë ligj për të rrisërimi popullatës. Tash, ne kemi një dilemë, që në një Jugoslavinë në kemi pas. Ka pas të punësum përkohësisht jashtë, edhe ka pas qytetarë, edhe banus, e kështu me radhë. Në më tënë, gjithë ato floskula që opozite i përdorë, se në Maqedoni nuk bëhet rrisërim, se shqiptarët do të upin drejten nga se janë ma pak 20%, në Maqedoni, sovereniteti burimor nuk është prej banorëve. Se banorë në Maqedoni kemi edhe Gjerman, kemi edhe Amerikan, edhe i Frances, po është prej qytetarëve. Qytetarë ka 2.5 milion. Të ato 2.5 milion, jam 1 milion i përqindësi, i bindën, se më bindës të 5% janë qytetarë. Hajë, më bëjmë politikë. Po të është statistikat e lindje, se edhe dizekve në tregojnë. Edhe problemin matë vogël, kështë shtetë ka, të shtip një buton, edhe të shofë sa ka shtetas, ma që një qytetarë, ma që një qytetarë. Në më thënë, nuk vinë pyjtja ajo, po ne lejojmë si shoqëri, që tema e registrimit të aktualizohet lidhur me të drejtën e gjuhës e kështu me radhë. S'ka lidhje ajo. Ajo është akt statistikore dhe nga ana tjetër, edhe ne si shoqëri shqiptare duhet të bëjmë një sistem të inkurajohemi, ta bëjmë distinksionin ndërmjet banorëve edhe qytetarëve. Termi banor, banus, kene duhet të jetë pak ma fleksibil. Se gjysma atyre që janë Gjermani, kanë shpia, kanë biznise, pagujnë... Jo, ama ato pagujnë taksa këtu, pagujnë rrimën, ta pagujnë ndryqimin në ngostivar. Këtu ka një paqasi, tani, në atë që e proklamon enti i shtetërori statistikës... Jo, a i drejtori që e parashtronë, a i është pasiguri, është një pasiguri, a i fatikisht zbaton politika qeveritarë, unë kam pas rast debatoj hapër ma atë disa erë, dhe i, në falë, unë... Në fund duhet votohet, a i sigurisht, ama i ligji... Në thonë, për pjesën e parë pajtohë me Albetin, por një gjë, dhe me thonë, derisa... A në nevojitet edhe kësaj radhët pak të ndrafa e pisë. Ama ne mos nisim pi pozitës to, se mundet ajo... Albet, vesh pak, ajë derisa fletë, vetëm gjë. Deri tani, lesët dhe maja heshtë. Parti tjera tonë shqiptare nuk kanë dalë me qëndrim apo të qartë për opinionit, dhe fatikishtë këto ka një paqasi që farëndohet. Për shemull, matematizëm,
largohet grafa e përcaktimit etnik. Apo, e tani, faktikisht, kush nga ne do ta din, apo, në shtet, cilat janë përqindjet nesër. A bën një devil's advocate. Vetëm pak lutem. Nuk është kënë problemi. Jo, tani partia është në qeveri. E ka shumicën apo parlamentare. 81 tani sa e ka grumbulluar a kupton ai. E tash faktikisht e imponon diçka që është antikushtetuese, sipas meje. Ja, le ta thot juristi. Për shembull, gjitha ligjet në Maqedoni burojnë apo duke filluar nga nëni shtatë dhe gjithë tjerat me radhë, edhe ligji për veçqeverisë lokale është në bazë të përqindjes. Domethënë si mund të përcaktohet në komunë për shembull të Çashkës, që do jetë gjuha shqipe zyrtare, se atje ka mbi 20% të kësaj bashkie etnike për shembull. Si do përdoret flamuri kombëtar në Struk, në Kërshov, në Araçi, në Sliniçan, në Saraj, kur nuk e dim sa përqind janë shqiptar, sa rom, sa turq. E kupton? Domethënë në këtë rast ai regjistrim, ai mund të bjerë në gjykat kushtetuese dhe duhet të bjerë realisht. Por një gjë, ne kuptojmë se në politik ka kompromise. Dhe këto dhe me thonë, shteti ka një problem serios. Ku e shifni ju këtu këtë kompromise? Unë dyshoj se nuk është problemi të shqiptarët. Nuk është të neve. Po shembull, ja, do të përmend vetëm disa dhëna që janë të marrura nga enti shtetëror i statistikës. Dhe me thonë, që nuk, dhe me thonë, nuk manevrojmë, dhe me thonë, me shifra, dhe me thonë, që vetëm që të manipulojmë me opinionin. Dhe me thonë, shqiptarët, unë i kam të vetëm për 5 vite. Dhe me thonë, janë në Shkup dhe Rethin, edhe janë, dhe me thonë, në nivel shtetëror. E tani, është mjaft interesante. Për 5 vite, nga viti 2012, dhe në 2008, pra nëse shkojmë mbrapsht, këtu kemi 11.099 banor më pak maqedonas. Dhe në anën tjetër, vetëm për të 5 vite, kemi 22.500, dhe me thonë, banor shqiptar më tepër. Pra, shiko, vetëm për 5 vite. Dëse nga viti 2008 e këndej, kjo ndarja akoma më shumë thellohet. Pra, ka një ngritje më të madhe shqiptarve dhe një ullje më të madhe, dhe me thonë, të blokët Maqedonas. E tani, kjo është vetëm, tash nëse e kalkulojmë, nga viti 2002 e këndej, dhe në 2018, 19, ose 20, këtë bëtë listimi, kjo shifër, apo, do të bëtë një gap mjafti madhë to. Është mjaft interesante që askush nuk e flet. Romët kanë një shtim të jashtëzakonshëm. Vetëm Shkup dhe Rethin shtohen më shumë se 10% nga totali që shtohen në Shkup, që është mjaft shifër e madhe. Ndërsa të ata ndaj atyre ka një pakujdesi skajshme pra. Nuk kujdeset shteti për asgjë. Nëse mund të shprehem, do të them kështu vrasht. Mi po çfar fshihet pas kësaj? Nëse është mirë që duhet ta dim. Nëse ata mendojnë apo që i krijojnë politikat të rastë regjistrimit, se kjo variant mund të shpëtoj blokën Maqedon, dakord. Për shkak se nëse bëhet regjistrimi në gjuhën që e flet, atëherë ajo mund të shpëtoj. Për shembull, deklarimi për Bullgar. Prafërsisht me sa lezojmë, rreth 90.000 kanë aplikuar për shtetësi bullgare. Më shumë se gjysma e tyre vetëm kanë fituar. Kjo në përqindje vjen nëse ka në shtet 1.290.000 maqedonas, dikun ti vjen rreth 7%. Dhe më thanë, minus 7 matematizm, nga 64% sa ka maqenas në shtetë. E tani, 3.8% ka turk oficialisht. Realisht, kush më t'i besoj kësaj? Unë mendoj që shumë a shumë ka turq, arsa është ky numër. Por, ky numërit, etash, ky numërit turqve, etash, lutën, e kjo përqindje nuk fletë gjithë turqisht. Një pjesë e këtë në turqve flasin maqenisht, a të deklaroa se fletë gjumë maqedone. Rom, 2.89%, nuk i besoj kësaj shifre, që në shtetë ka kaq pak rom. Një pjesë e madhe tjere flasin gjuhë maqedone. Dhe tani, eventualisht, ndoshta kjo është një shpëtimi vetëm që të pak të ndruhet mos thehet shifra prej 60. Por do t'jemi si qëtë të themi. Dhe fundja... Ju i shkoni rreth e qartë, po nuk e toni. Po, unë që të dushë të dalë që po e në të atyre, është nuk e përse të kjo. Jo, pëse të bëjmë politike. Do t'jemi si qëtë. Por mua, unë kam interes të di se sa jemi në të shtetë. Dhe s'do të bëjmë politike. Dhe fundja, atë sa janë. Pavarësi si janë 2.9% romët oficialisht, ata duhet trajtohen si çdohet, arsimi e çështje sociale e kështu me radhë, ose vlehet më pak si 1%, gati gjuha vlehet zhduket, askush nuk men masa, dhe me thonë sa investime, sa dhe thonë, kërkesa nga bëja e kështu me radhë, askush nuk kujdeset për ta. Kështu që dhe thonë, bëhet fjalë për një hile që ne nuk e dim, dhe unë seriozisht dyshoj se do të ketë një regjistrim real, dhe unë kam shprehur publikisht të çështje disa herë, derisa qeveria hesht, ndërsa partitë politike shqiptare heshtin. Ndërsa LSD më e hesht, do të thonë këtu diçka është e paqartë. Po. Atëherë mekanizmi i cili do mundson një regjistrim real. Mekanizëm. Jo, regjistrimi real. Regjistrimi bëhet me shkak. Do të thonë regjistrimi nuk bëhet pa shkak.
bëhet për zhvillim ekonomik, për politika ekonomike, gjuhësore, shkollore, edukative, arsimore, numrim. Po, qëllimi më i vogël i regjistrimit normal është për të numëruar përkatësinë etnike. Ama tani është më rëndësishme se ligjet bëren nga kjo. Jo, ama ligji i gjuhës, ky që është nuk bëron pi kjo. Bëjëm pi numrit të shtetasve, shtetas të ne jemi siguru, sigurisht më shumë se 25%. Edhe e drejta e fitume edhe nuk humbet. Ne edhe me raç, ç'bën të bëjmë. Që s'ka mundësi të bëjmë se statistikat e lindjeve tregojnë se 1/3 e fëmijëve të lindur janë prej prindve shqiptar. Këto është statistikat e fundit. Pa e nuk është, nuk e koma dilemë. Mund ndodhe mas 100 vjetë, ne vetë nga bjerë nataliteti dhe kujtë qëtër tipe. Ato e në levizje që e fundi fundi gjuat duhet të egzistuje dhe rësa egzistuje në qëtëarët. Ne nuk mund të folim latinisht, është nuk ka. Kjo fatkesia. Jo, jo. Duhet të ma... Këto registrime bëhen me shkaqe. Tash, ju keni klasë, për shembull, në komunat e rurale të Shkupit, është një shkolla shqipe që kanë ka 50 nxanës, keni ngostivar, klasë me 12 nxanës. A dini atë punë? Po, është. Domethënë, ajo është paradoks. Nuk mund të orientoni ju investimet në ato shkolla ku s'kanë nxanës, atë janë shkaloni nevojat atë shkollave ku kanë nxanës. Domethënë, regjistrimi bëhet edhe për hir të kësaj. Por, çështja e gjuhës të regjistrimi nuk bëhet vetëm për shkak të kësaj, po bëhet se ka disa komunitete, jo shumicë këtu në Maqedoni, të cilat gjuhën maqedone e kanë gjuhë të përditshmërisë. E nuk është vetëm komuniteti vllak, është edhe ai serb, është komuniteti i maqedon musliman i cili është një ur kaluse herë deklaroi se janë turq, po gjuhën e kanë maqedone, domethënë ju keni në komuna të Prilepit që janë në kategorinë Maqedon folsve, po janë me konfesion musliman, ato kur i pyetni cilit grup etnik i përkisni, ato thonë jemi turq, po flasin maqedonisht. Ne këta kemi pasi disa fshatë në Struk. Zhupa. Zhupa. Do të thonë ato flasin maqedonisht, po thonë deklarohen si turq. Edhe këtu kjo qasje nuk është qasje e cila e ka tendencën të na dëmtoj neve si numër, se gjuha shqipe, si të them, nuk flitet prej qerve. Eventualisht neve mund të na humbet dënjë që flet gjuhë turke ose deklaroj se fletë turqisht, pa numrat janë minor. Po kjo është një strategji për të mbrojt ki kvantumi, si dhatë ju i 60% që mësë redukohet taj numër, se të jetë problem politik i mrençëm, mund të ketë impozion mrençëm. A sa për ne asë mund të kushtë na ullë numërin, asë të na rrisë numërin, ne ato jemi që jemi. Po uroj që subjektet politike kënë një qasje pak ma objektive, ma sinqert, mundet të ndrojt edhe modeli i zjedhjeve, shiftash. Zjedhjet parlamentare duhet marrin pjesë gjithë, që e ketë drejt burimore si shtetas. Po zjedhjet lokale duhet pak ma shumë ato që kanë interes prej jetës përdiqme, se mundet, ju keni fshatë në, keni ku gjithë në ato mërgatës e ato dvendit. Atyre dvendit u duhet të bëhet qëkje rruga A, atyre të mërgatës të duhet rruga B. Ta është duhet të, dhe përdojnë, duhet kemi një distincion, se bëhet pun për qështje cilat janë praktike. Po, thash, nëse një ish Jugoslavi me gjithat kapacitet që cilën e ka pas nuk ka arrit nevet në, si të thëmë, shri, ja, nuk ka tash dhe një. Dhe një, po mendoj se tendenca këto është ma shumë për palën qetro. Ta me gjojme në zhëtë, të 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 E para, regjistrimi është proces statistikor. Dhe nuk ka të bëj sa Shqiptarën, sa Maqedonjës. Shtetësia në Republikën e Maqedonisë në basë kushtetutës lidhet me qytetërinë, dhe me thënë me shtetësinë. Numri i banorëve lidhet me shtetës, nuk lidhet me njerëzit. Sovraniteti nuk u takon njerëzve, u takon qytetarëve të Republikës e Maqedonisë. Qëtërën 2.5 milion që. Dhe tani, neve i problematizojmë sendet kur e fusim politikën në mes. Pse them këshu? Neve kemi një term angles që është citizenship edhe nationality. Mos i ngatërojmë të dyja. And inhabitants. Kushtetuta neve në garanton si qytetarët këti shtetit që jemi të nacionalitetit shqiptar, me atë numër, me atë shifër, që ajo nuk do bjerë edhe 100 vjetë, për shkak se njerëzit tonë ka shku në Gjermani, Zvicër, po vi fëmiu në registro këtu, i merë shtetësime që tonë. Ajo nuk ka vetëm habitat, nuk ka vetëm vend qendrim, ose vend banim. Po tani, ju keni konventën
e Kombeve të Bashkuara për regjistrim. Dhe është saktë, e thot, po nuk je 6 muaj prezent në vendbanim, nuk ke vendbanim. Ke vend qëndrim, po nuk ke vendbanim, ti nuk je banori aty territori. Tani, neve i ngatrojmë proceset statistikore me proceset politike. Po nuk mund të kufizoj, tani unë do jep vetëm një shembull. Ju keni Maltën me 912.000 qytetarë dhe me 613.000 banorë, nga cilët 200.000 nuk janë maltesë, nuk kanë shtetësi maltesë. E çfarë duhet bëjmë tash? Mos u pranojmë drejtën atyre 500.000 maltesëve që janë nëpër botë se ju s'jeni maltesë. Çfarë janë ato? Të kanë shtetësinë ato. Ajo është lidhshmëria mes qytetarit dhe shtetit. Dhe ai po që se nuk e kthen shtetësinë, ju nuk mund t'ja mohoni asnjë të drejtë që ka të lidhur me shtetësinë. Dhe po që se suvereniteti i shtetit rrjedh nga ai qytetari që është me shtetësi të një shteti, çfarë ka lidhje banimi? Ju banimin neve ja do them diçka. Ju keni gjithë qytetarët e Evropës që vendbanime bëjnë Monako. E përmenda Maltën. E di pse bëjnë vendbanime në Maltë qytetarët evropianë. Dhe qëndrojnë mbi 180 ditë atje. Se paguajnë vetëm 5% taksë. Po kjo nuk e bën atë amerikanët, atë anglezin, ose atë francezin, nuk e bën maltes. E bën vetëm banor atje. Po banimin neve nuk duhet ta lidhim si proces statistikor me proceset politike. Nuk janë një këto. Dhe lëvizjet demografike, po ju po të merë një statistikë që ka bashkësia islame, qërë dhe folë ajo? Dhe do të bëjmë revolucion Macedoninë. E dini sa del numri, mbi 1 milion del. Po atër qërë të bëjmë? Po pse atër kisha ortodokse duhet tjetë e parë? Mos duhet tjenë barabardë. Të një 20% që mirë ndoshtë atë duhet ngellë këshu. Pse? Në bas 50 vjetëve, kush u garanton Macedonëve që nuk duhet atyre? Ma e drejta e fitume në kupet. Jo, jo, ma kuptoni drejtë, po këto Romët pse? Tani, në jemi më shumë ne, po nesëm do shtë bëhen edhe ato 20%. Një intervenim. Nuk mendoj se neve, për atë them, neve proceset i bëjmë me hile, politika i bëjmë me hile, dhe më ndaj ajo multiplifikohet, shoqëria dhe edhe bën atë efektin. Një intervenim. Shifë tash, sa jo korekt dhe jo objektiv. Ne duhet t'i përshtatëm i realitet. Ne kemi një mërgat të madhe, nga 150.000 poshtë, sigurisht 300.000. Unë atë numër e kam. Tash, ne insistojmë të implementohet ligji i gjuhës, që duhet të implementohet, është drejt burimore, kushtetuese, kështu me radhë. Ndërsa, nuk është qas, nuk ka pas qasje korekte, për t'ju mundësuar çdo qytetarit maqedonis, nuk kuptu këtu edhe që këtë mërgat të madhe, që të votojnë me të njëjtën lehtësi me cilën ne votojmë. Ne për të votuar në Maqedoni do dalim mbi shtëpi, shkojmë 100 metra, të votojmë atë kthehemi në shtëpi, ndërsa prej atyre kërkohet votojnë tutojnë 500 kilometra, 1 kilometër. Procedurat e tash ka një iniciativë për votim elektronik. Le t'ja përshtasin realitetit ton. Realitetit ton, ku çdo qytetari i cili ka numrin e ANS, numrin identifikues, ti mundsohet të votojë në mënyrën sa më të lehtë, që është standard ndërkombëtar. Ju duhet çdo qytetari tuaj t'ja mundsoni të gjithë shërbimet si qytetarëve të tjerë. Domethënë, aty qytetari duhet t'i mundsohet të votojë prej shtëpi. Në mënyrë elektronike, ta ndrojnë modelin, se ne tash kemi rap... Ne kemi partitë politike që ato listat t'i rethonë, ki doli, ki doli. Ne kemi rap re tash e intereseve grupeve ma të vogla, cilët t'ja përshtasin narrativin interesit vetë. Interesi jonë është, unë nësë jam në mërgat, interesi im nuk është që 11 muaj unë të paguj taks për rrymën, edhe ta përdori një muaj. Apo ne nëse bëjmë ignorant ndaj atit realiteti, atër nuk mund të kërkojmë edhe përshtatja atit realiteti. Në thonë, këtu vendbanimi duhet të lehtësohet. Ju mund të paraqisni vendbanimin si të doni. Të ne komplikohet procedura e paraqitjes vendbanimit, andërse nuk e pranojmë realitetin se unë tremin gjallari këmë, Gjermani, e kështë në mëratë, në më thonë, procedura duhet lehtësohet me qëllim benefitin të shqyë qëtari. Ajo të t'ja lehtësoj procedurën subjekte politike si të mund të na gjujnë neve që të vajapin votën. A më kuptohet? Banor dhe jene dhe ato asil kërkusit. Pra në gjithë këto kanë norma, kanë një qëllim të vetë. Kjo është e politizume, nuk besoj se kjo mund të kalon nëse subjektet politike shqiptare nuk e pranojnë, ose spaku t'ja përshtasin
realitetit edhe nevojës edhe të komunitetit cilin ato e përfaqësojnë në atë qeveri edhe në atë parlament. Deklarativisht nuk është që kanë dalë me ndonjë se do të jenë pro asaj që kërkon enti statistikave? Shumë ekspertë dhe profesorë, domethënë në bllokut maqinas, vetëm se psikikisht, domethënë kanë filluar të lodhin njerëzit. Domethënë unë kisha një debat me drejtorin e entit dhe profesoreshën Gërçeva, faktikisht ajo është e sigurt, thotë 17.6% janë shqiptarët. Tani lezoja diçka tjetër domethënë sot, dikun të 17.2 ku e diun. Domethënë realisht shikoj se çfarë psikikisht domethënë i lodhin njerëzit. Edhe ne e dim që është atë që tha Alberti, është larg asaj që mund të jetë reale dhe nuk mund të kthehet mbrapa proceset. Dhe nuk mund të shemo ditë janë statistikë me mëla. Ja, i marrim shemo vetëm një sen nëse më lejohet shemo. Që nga viti 1987 deri sot, nxënësit në shkolla fillore janë përfaqësuara prej 27.8% deri në 34.5-35%. Do të shiko, dhe këtu do të kërkohet ajo, se fundja nga mosha 7 dhe në moshën 15, se filloria ka qenë edhe në atë kohë obligative. E tani, ai që ka lindë 80-ën, që është regjistruar 87-ën në klasën e parë, kam rinë afër moshën 40 vjeç. Do të thonë, shiko, prafërsisht ngel një dikun në son 77 në mesatarja e jetës në shtet, do të thonë dikun ngelin më pak se gjysma e kësaj, që janë 25.17 mbas asaj që ka qenë. Dhe këto është ajo oficiale. Do të jemi real. Tash ama ne nuk e kemi atë dilemë, ajo sonë do të pash një statistik mortalitetit. Shqiptarët e kishin shumë ulët atë me pjesëmarrje. Po më në çfarë? 5% i bie që nuk desim të llajnë. 8000 lindje janë shqiptarët, rreth 8000 lindje, 7800 në vit, variabël deri 8000, ndërsa vdekjet janë diku rreth 3200-3500 në vit. Rritje ka, domethënë, çdo vit, ndërsa te maqinasit është tjetër. Do të thonë diku rreth 12000 lindin, 11.700-12.000 lindin, ndërsa në vdekje participojnë me 15.000-15.200-300. Dhe dhe me thonë, realisht ato dikun 3.500 në 4.000 në vit ka vetëm apo gapi kriot lindje vdekje. Mos flasim deklarimin në Bulgar dhe ikja jashtë ose... E kuptuam këta. Kemi kohë vetëm edhe për një pytje për zgjedhjet presidenciale, jemi në prak dhe duhet në fillim të shkurtit të shpallen zgjedhjet presidenciale, mirë po opozita kërkon edhe zgjedhje parlamentare. Zoti Albert, shkurt, vetëm ju lutëm se i kemi një kundi, jo të plota 10 minuta. Një plesim anë që të fati, ose duhet ketë kandidat konsenzual, po jo për kënaqësi vetëm subjekteve politike, u mendoj se kësaj radhe duhet të jenë pak mazë gjanë, edhe të promovojnë kandidat konsenzual i cili dhe tjetë i kapshme dhe për qytetarët. Se mos harrojmë në gjithë kryetarët e Maqedonisë që nxjerrën me votat shqiptare, deri te raundi i dytë i këtij fundit, për raundin e parë kishte ai vota shqiptare. Do të thonë ta te kalojnë pak vetveten edhe të zgjedhin kryetar ose nominojnë kryetar i cili do të jetë i kapshëm edhe për qytetarët, edhe do të jetë afruz, do të jetë bashkues, do të jetë me një fjalor i cili do të na heq edhe atë lodhje neve që na është kriju. Tash ne s'dim edhe si ta komentojmë këtë tashmë. A duhet jemi optimist në këtë drejtim? Unë mendoj se fatmirësisht për shkak koncentrimit të shumicës parlamentare marrëveshjen e Prespës, edhe gjitha ato vëmendje që kanë dhënë asaj, nuk kanë komoditet të madh tash të bëjnë eksperimente të lloj-llojshme. Besoj se do të shkojnë me kandidat i cili do të jetë i kapshëm për gjithë. Opozita besoj se e ka floskull çështjen e zgjedhjeve të parakoshme, por uroj mos vazhdojnë me shumë shtypje me atë, se mundet dëshira edhe tu plotësohet, se numrat realisht statistikat na tregojnë se numrat do të ishin katastrofal. Tash ato mund ta përdorim faktin se referendum 1 milion qytetar nuk ka dalë, po ne e dim se për atyre 1 milion skandal 300.000 dalin. Ashtu që me dalë 657.000, me 300.000 e përhirt zgjedhjeve parlamentare, qëtohet edhe një 100.000, rezultati i opozitës tashme është katastrofal, me kapacitet zero të koalicionimit. Në shtetit, tani të kemi zgjedhje parlamentare. Jo, shtetit definitivisht, do më thonë, çdo cikël zgjedhor nuk i konvenon, as shtetit, as shoqërisë, as neve që qytetarë. Në kuptimin e asaj, zoti Albert, sepse tani më Maqedonia edhe pse është. Ama absolutisht nuk na konvenon. Është në muajt zgjedhor, pra, 2-3 muaj do t'i harxon për zgjedhjet presidenciale, dhe që zgjedhjet prezidenciale nuk janë atë që si them motivuese, mobilizuese si zgjedhjet prezidenciale. Për hir të asaj zgjedhjet prezidenciale u zhrua edhe cenzusin 40%.
prej 90-s nuk kanë qenë, 94-s nuk kanë qenë ato zgjedhje të cilat tash e ngrenë tensionin të qytetarët. Po gjithsesi, administrativisht na hupin na 2-3 muaj se disa procese bllokohen. Tash nëse qeveria mendon edhe na siguron neve si qytetarë se disa procese tjera, të cilat gjithsesi nuk janë të bllokuame, atjerat disa do të blokojnë gjithsesi nga zgjedhjet prezidenciale, atëherë nuk është keq të shkojnë zgjedhje të parakoshme parlamentare që të jim një cikël pak më të paqshëm 3-4 vite të ardhme, se numrat unë jam i bindur se mbas zgjedhjeve eventuale të parakoshme parlamentare do t'u mundsojnë një kapacitet shumë më të madh reformues, për shkak se numrat do të kenë më të mëdhej. Po nëse atë nuk mund të na e sigurojnë, edhe neve na ngec rekomandimin qershor, për shkak se su ne kanë ndërua opozitën se ato kanë insistuar për zgjedhje, mendoj se nuk është korrekte. Nuk bëhet na me dinjas ne nëse e marrim rekomandimin edhe në dhjetor. Për ne edhe si shqiptar mendoj se më kryesor është fakti që ne ta ndarsohemi në NATO. Pa... A mund të jepni përgjigje të saktë me apo pas zgjedhjeve të parakokshme parlamentare do marrim datë për fillimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian? Me zgjedhjet parakokshme ulen normalisht pak shansat, me pas zgjedhjet parakoshme parlamentare jam shumë i sigurt se do ta marrim datën se realisht një pjesë e konsiderueshme ose është negociu, ose është e mundshme tash të votohet, po nga ana tjetër besoj se muaj që vjen një prej pikave kryesore të kërkesave të Komisionit Evropian, sundimin e ligjit, edhe gjykime edhe, domethënë, reforma gjyqësore. Jo, po edhe proceset gjyqësore të përmbyllen, atë veç e shohim ne, kemi ish kryeministin narrativ, po ai është ai duhet të jetë në burg, domethënë nuk duhet të kthehet proceset gjyqësor, po ai veç është dënuar, domethënë duhet të ketë dënime. Ashtu që besoj se ne realisht na kemi shansat e mira ta marrim datën, pak një pjesë asaj varet edhe si do të zhvillohen zgjedhjet për Parlamentin Evropian, normalisht. Po kjo është deviza sot e Macronit me Merkelin, inkurajon se do të shkon drejtim të mirë edhe ajo fazë. Zoti Fati? Me apo pas zgjedhje të parakokshme bashkë me presidencialin? Ti të ndaloj me Albertin, unë nuk mendoj se do të nëshmohet bloku opozitar, të rast ku është tekstit e bloku Maqedonas dhe me thonë të VMRO. Në bas të analizës që e bën Alberti, në me thonë shumë let e nxjerë në atë që do të jetë përsëri fituar, do të thon bloku i LSDM-s. Mbas të votimit në referendum. Jo atje. Por shiko. Tani nëse marrim në 660.000 atë sa ishin votat në kuti dhe ngelen jashtë kutive dikun rreth 450.000 vota nga trupi votues aktiv. Tani nuk se ne mund të llogarisim 40.000 që votuan zgjedhje para asaj. Variabël ka qenë. Para asaj ka qenë 1.1 milion. Domethënë 1.7, 1.07, domethënë këtu është. E tani 450.000 votues nuk ishin, nuk i pamë në atë ditë. E tani nuk dimë atë ku janë, por ata u përgjigjen thirrjes që e bëri apo VMRO që mos dalin apo në të proces të votimit për referendumin. Prandaj nuk do të nëshmohet. Ne e shikojmë shkëputjen e 7 deputetëve. 8, sa ishin 7. Por ata janë shkëputur vetëm nga fatikisht kaj subjekti lart. Nuk në kupton se shkëputja çalja ka shkuar deri në trupin votues të VMRO-s. Prandaj duhet shikohet se percepcioni, më thon, kështu shikohet se ka mundësi që ka rënje. Unë dishoj se VMRO dhe më thon është lëkundur në bas. Ka lëkundje lart dhe tani është e politika e degruevizmit, në më thonë, në kreun e VMRO-s që ka filluar haptas, në më thonë që apo ta sulmojnë atë, që deri tani nuk kanë guzuar. Por, si të që tjetë, mendoj se nëse eventualisht shkohet në zgjedhje, unë dishoj që mund del fitues në kampin Maqedonë Zoti Zaev. Dishoj. Nuk jam i sigur, në bas të sa që e përcjeli situatën. Ndërsa, te bloku politik shqiptar, mendoj se ka një avantash. Me që të di operacionet politike që u bën, juridike, përse janë favor toni. Qoftë ndrimi emrit qoftë, në më thonë, që është e ligjit të blokot politik shqiptar, të ligjit të gjuhës. Por, më më rëndësia është e para. Këtu do të fokusohen, zoti Albert, në më thonë, të tekalohet që është e presidentit. Njëre për gjithmonë, në më thonë, të kuptojnë se do të kemi një president të përbashkët. I kapshëm vetëm, jo vetëm për partit, por atë që e thamë vetë edhe për masën. E tani, unë dishoj këtu, me që zoti Zaev pak thash ka filluar të lëkundet nga sulmet e mëdha që i vinin nga bloku ekstrem Maqedon. Dhe çka nëse nuk arrihet një konsenzus apo brenda shqiptarëve dhe që është më afërt me zoti Zaev? Nuk i dihet. Ose çka nëse nuk do pranoj LSDM, do pranoj VMRO një kandidat tillë. Edhe
Do të çfarë ndodh? Do të kemi një zhvendosje komplet, domethënë të situatës, që realisht mund ndodh se fundja neve na intereson të realizohen kërkesat tona. Apo? Kjo është për mua esenciale. Dhe ky operacion domethënë mund të jetë shumë i rrezikshëm. Ose varianti i tretë, që edhe ajo është i kapshëm. Nuk pajtohet bloku politik shqiptar me atë Maqedon, edhe VMR-ja edhe ashtu është, domethënë e ka atë natin akoma domethënë, edhe nuk del në zgjedhje. Edhe shqiptarët mund të shkojnë në bojkot, faktikisht në rrethin e parë po bie 9-50 cenzusi, me automatizëm nuk ka zgjedhje. Faktikisht ato shpallën pavleshme. Do të thonë në atë rast. Jo, nuk kemi. Skurt, ajo, asë desha ta them. Matematizëm që një situatë. Në situatë, do të thonë matematizëm krye parlamentarie merr detyrën. Dhe atëherë ka mundësi të ndërhiqet përsëri në kushtetut, që të gjejë një ujdi që të zgjidhet një president, domethënë të armën në parlament dhe jo në elektorat, se kjo edhe ishte më e lehtë për kryetarin që duhet të zgjidhet. Ne jemi shtet parlamentar. Mirë, ne jemi shtet parlamentar. Skepticizmi im për kapacitetin e opozitës nuk është vetëm te fjalimet ose te numrat e zgjedhjeve ose te referendumi. Ne vëmëron e kemi skenën politike për 91-shin. 97-ën u ndodhi në Gostivar, ajo që ndodhi për shkak se VMR-ja paralajmëroi se me flamuj do nisim prej Shkupit. VMR-ja tash nuk mund të mbledhe 2000 vet në qendër. Ato janë kapaciteti koalicionues i VMR-s me shitorët është i ulët. Kapaciteti koalicionues me këtë narrativ që e përdorin është zero. Kjo është saktë, po. Ama ajo nuk kupton vetëm ta ajo nuk kupton edhe kapacitetin e promovimit një kandidati shqiptare kanë zero, se cili është ai kandidat që të pranon të nominohet për një partije cila s'ta pranon gjuhën e kështë më ratë. Po unë nuk besoj se në mënyrë fundamentale ato nuk besojnë ato drejta. Po ato duhet narrativin të reformojnë, se ne që shoqëri nuk do të lejojmë që ato vetëm për shkak numrave të qeverisin. Po ato duhet të qeverisin nëse besojnë se në Maqedoni për shkak të vlerave. Po edhe se multi etniciteti është reflektim real Maqedonia, jo vetëm nevoj e politikës ditore. Me kam problem me këtë termin konsensual, se neve juristët, kur themi konsensus, du me thënë, është një perceptimi përgjithshëm, asë një kundra. Dhe po tjetë një kandidat kryetar konsensual, atë e pëse të qemi zgjedhje, është kryetare. Dhe kemi pranuar gjithë. E sarkazoj, du me thënë, e thatë mirë, ju tjetë një kandidat i përbashkët. Të legalizojmë. Jetë një kandidat i përbashkët. Se mu nuk mas qaroj njeri, unë kam pyet shumë njerës të ma sëqarojnë mirë këte kandidatin konsensual dhe nuk ma sëqarojnë njeri se kush është ai. I pak kundërshtuar prej shumicës parlamentarë. Oke. Me thënë e përkufizojmë të një këshu. Neve në duhet një kryetar shtetit që do jetë bashkë ai që është reprezent dhe një kontrolus i vogël i veprimeve të parlamentit thjesht për të bë balancin dhe ai shumë thjesht zgjidhet me këto dy të tredhët. Unë nuk e di pse nuk e ndryshuan këtë dispozit. Tani ne shoqëri e varfër, relativisht. Bëjmë gjithë ato argjimet, mobilizojmë kretat strukturës zgjedhore për zgjedh një kryetar i cili nga autorizimet është nuk ka asnjë fuqi. Shumë i vogël. Po pse neve atëherë nuk bëhemi pragmatik si shoqëri kur i bëm, kur ndryshuam edhe emrin, pse mos ndryshojmë dispozitat për kryetarin e shtetit? Dhe zgjedhim me 2-3 dhe lam të mirë. Si zgjidhe është në fillim. Dhe këshu është zgjedh Gligorovi në rastin e parë. Dhe unë nuk besoj që Gligorovi kishë më pak për kundra zi, kishë shumë më tepër influenzë ndikim edhe në politikë bërja edhe në zhvidim e shtetit. E autoriteti individual. Me thënë neve me rëndësi kemi kush do jetë kryetarit. Dhe sa aj do imponohë shoqërisë me qëndrimet progresive që ka. E jo, me thënë, aji për atë është pozicionin kryetari shtetit, në shumë shtetit që të babaj shtetit, babaj gjithë qytetarëve. Po këj gjithë qka është veç babaj nuk është këj. Qarë, prandaj, të shpresojmë. Tani, kam fjallën tjetër, mos jetë konsensual, tjetë një kryetar që i ka hijet tjetë. Unë ka që thëmë, po neve, a është shqiptarë, është maqedonë, neve kemi që ta shemullin e kryetarit parlamentit që a e bëndë të tyre më mirë nga gjithë kryetarë e tjerë. Po tani pse, duhet t'i ve me emrin ati, dhe jetë shqiptarë, dhe jetë Maqedonë. Po jetë një qytetari Maqedonisë që të bëjt të tyre në dërim fund. Këshu duhet t'i shojmë se dhe. Ne duhet t'a shojmë të zgjedhim njeriun që të bëjt punë. Jo të zgjedhim njeriun që neve në përqenit se është i joni, është i juaj.
Dhe këtu kur ta shlyen mendsin edhe të maqedonëve, shqiptarëve, gjithë komuniteteve të tjera, se duhet zgjedhim njeriu që të bëjë punën më së miri nga gjithë, ne këto probleme do i kemi. Qartë. Mendimi im është se kryetari i shtetit duhet zgjidhet në parlament. Edhe shumë zgjedhje më e lirë, më e lehtë, edhe jo e komplikuar si kjo që kemi. Falenderoj, unë i te kalova të gjitha limitet e mundshme për këtë debat. Ndjes për teleshikuesit, sepse këtu po e përfundoj argumentin të nderuar shikues, ju lënë shoqëri me edicionin e fundit informativ të ditës, duke i falenderuar paraprakisht dhe misafiret e bisonte në këtë panel. Shpresoj se do të qihemi edhe në debatet e tjera, ku do të flasim për zgjedhjet presidenciale dhe për vendimin i cili do merret, a do kemi apo jo zgjedhje parlamentare. Natë mirë dhe miru pafshim.